Shkaqet e zjarrit në spitalin modular të Tetovës mbeten të paqarta. Prokuroria publike njofton se pas kompletimit të hetimit në teren dhe grumbullimit të gjitha provave materiale, opinioni do të njoftohet për shkaqet fillestare të zjarrit që shkaktoi tragjedin e një dite më parë. Ndërkohë, mesin e 14 viktimave nga zjarri i mbrëmshëm në Covid qendrën në Tetovë, të gjithë janë pacient ose familjar të afërm të tyre. Personeli mjekësor ka kaluar me lëndime të lehta dhe asnjëri prej tyre nuk është hospitalizuar. Nga informacionet, do të thonë që më dhan tani nuk ka personel mjekësor, personeli mjekësor që ka qenë në detyrë ka pasur ndonjë lëndim të vogël të lehtë, por që asnjëri nga ata nuk është në hospitalizim. Do të thonë të 12 rastet, siç u informova, janë persona të cilët kanë qenë të shtrirë në spital dhe që tani janë në repartin tjetër për të shëruar dhe për të vazhduar shërimin e tyre nga kohët. Florin Besimi, drejtori i spitalit të Tetovës, bëri të ditur pas mbledhjes në qendrën e shëndetit publik në Tetovë, se 12 pacientët që përfunduan me lëndime, sot janë në gjendje stabile. Du të njoftoj opinionin se pacientët të cilët evakuohen ose arritën të shpëtojnë, dhe më thënë janë gjithë në gjendje stabile dhe vazhdojnë të trajtohen në spitalin klinik të Tetovës. Stafi spitalit klinik, bashkë me qitë ekipa që janë këtu vazhdon të trajtohet, të kujdeset për qytetarët, të japë shërbime shëndetësore, në mesin e tyre edhe 70 pacientë të cilët janë COVID pozitiv që në asnjë moment nuk ka ardhur në ndërprerje të kujdesin ndaj atyre. Domethënë ato vazhdimsi kanë marrë tretmane dhe terapi vazhdon. Zëvendës Kryeministri Artan Grupi tha se ekzekutivi ka kërkuar nga prokuroria që ta përmbyll sa më shpejt hetimin në lidhje me zjarrin që kaploi COVID qendrën në Tetovë. Insistuam aty edhe në komunikim me prokurorin e përgjithshëm dhe me të gjithë prokurorët e rastit që ky hetim të përmbyllet sa më shpejt, po të bëhet edhe sa më i thukë dhe sa më i thellë që është e mundur në mënyrë që mos të lihet asnjë grimc e pa zbuluar rreth kësaj tragjedie. I pyetur për angazhimin e ekspertëve ndërkombëtar në hetimin e rastit, grupi tha se të njëjtët pritet të arrijë në vend brenda 2-3 ditëve. Zëvendës Ministri i Shëndetësisë Ilir Hasani, i pyetur rreth përgjegjësisë dhe mundësisë të dorëheqjes, u shpreh i prerë se tani nuk është koha për dorëheqje, por për përballje me sfidat. Nuk është koha e dorëheqjeve. Është koha kur ne duhet ballafaqohemi me sfidat. Organet e hetuesisë dhe organet e prokurorisë janë të gjitha të aktivizuara dhe po presim raportet oficiale nga ta. Zëvendës Kryeministri Artan Grupi dhe drejtori i spitalit të Tetovës Florin Besimi thanë se spitali modular është ndërtuar sipas gjitha standardeve dhe se problemet e mëhershme kanë qenë teknike.